Olsi Ibro bashkëshorti pronarës e Microcredit Albania, një nga shoqëritë e mikrokredive në akuzë për ngritjen e skemës së mashtrimit të qytetarve, i ka dhënë fund jetën mëngjesin e kësaj të shtune. Në njoftimin e policisë thuhet se ai është vetëhedhur nga një pallat në ndërtim në rrugën Ramazan Shiaku në Tiranë. 45 vjeçari përflitej se ishte i përfshirë në skandalin me mashtrimin me mikrokredit, ndonë se ndaj ti nuk ishte një akuzë, dërsa bashkëshortja Elda Ibro, pronare Microcredit Albania, është në arrest shtëpie. Trupi i tij pa jetë është gjetur mëngjesin e sotëm nga roja i godinës, në momentin që kishte filluar turnin e punës. Në vendin e ngjarjes hetuesit kanë gjetur disa kokra fostoksin, çka dysohet se mund të ketë pirë përpara hedhjes nga taraca e godinës në ndërtim. Por nëse e ka gëlltitur apo jo, do të pritet ekspertiza në Institutin e Mjekësisë Ligjore. Deri tani për mashtrimin me mikrokredit, gjykata ka lënë në mas sigurisë arrest shtëpie Elda Ibron, Jorsida Dervishi, Alketa Tanushi, Ekeida Seferi, dërsa në Burgjan, Arben Meskuti, Aldo Daka, Albert Gega, Edmond Mato, dërsa në kërkim ende, Alban Kote. Në 30 maj të këtij viti, Prokuroria e Tiranës sekuestroi afro 10 milion euro në llogaritë bankare të dy shoqërive të mikrokreditit dhe 9 personave, administrator dhe përmbarues nga institucionet e mikrokreditit dhe disa shoqërive të përmbarimit. Olsi Ibro nuk është personi i parë që vetveten që nga momenti i zbulimit të skemës së mashtrimit përmes mikrokredive, Pal Trashaj ishte viktima e parë e kësaj skeme mashtruese. Historiani dha fund jetës duke pirë fostoksin përpara ambienteve të SPAK, pasi pretendonte se përmbarimi kishte bllokuar pronat, pavarësisht se e kishte shlyer kredin që kishte marrë.